duam apo nuk duam që ta pranojmë, në një moment fundi botës do të vi. Por mos u shqetësoni, kjo ditë nuk do të jetë së afërmi. Por me vështirësitë që po kalon njerëzimi kohët e fundit, është e sigurt që çdo kush mund ta mendojë shpeshherë. Të gjitha që do t'ju bëjmë dije janë thjesht teori, që të japim përshtypjen se janë tepër të çuditshme. Menduam se do të ishte më interesante të shikonim disa versione ndryshe nga ato të zakonshme. Duam t'ju rikujtojmë se nuk jemi shkencëtar, prandaj mund të ketë disa pasaktësi, ndonjë egzagjerim ose diçka që nuk mbështetet plotësisht nga komuniteti shkencor. Por siç ju tham, na u dukën interesante. Sidoqoftë, sot do të shikojmë 4 skenar të çuditshëm të fundit të botës. Përgatituni të udhtojmë së bashku drejt të panjohurës. A është bota në të cilin jetojmë dhe perceptojmë reale? Ashtu si në filmin Matrix, a mos jemi thjesht në një simulim? Ndoshta po luhemi nga një racë superiore alienësh, duke na vëzhguar në ekrane gjigande ose duke na kontrolluar me kompjuter. Një nga provat më të besueshme për këtë teori është faktori Universe Fine Tuning. Fakti që universi është akorduar kaq sakt për të mbështetur jetën është një rastësi e madhe astronomike. Nuk e kemi fjalën vetëm për jetën bimore ose shtazore, por nënkuptojmë të gjithë jetën në thelb: yjet, vrimat e zeza, galaktikat, madje edhe atomet dhe grimcat. I gjithë universi duke se është koordinuar në perfeksion. Një kozmolog britanik, Fred Hoyle, ishte i pari që kuptoi implikimet e kësaj rastësie. Siç e shihni, ka një gjë shumë të veçantë në lidhje me konstantet themelore. Pra masat atomike, shpejtësia e dritës dhe të gjitha këto. Dhe nëse ato do të ishin paksa ndryshe, gjithçka nuk do të ekzistonte. Si shembull mund të marrim forcën e fuqishme brenda bërthamave atomike. Nëse forca do të ishte pak më e fortë, do të nxiste djegjen e yjeve aq shumë saqë ata do të shpërthenin vetëm disa sekonda pasi të formoheshin. Ne nuk do të kishim diell apo edhe planete. Nga ana tjetër, nëse forca do të ishte pak më e dobët, do të ishte shumë e pakët për të mbajtur së bashku elementët si izotopi rënd i hidrogjenit deuterium. Yjet nuk do të shndrinin dhe ne nuk do të ishim këtu. Dhe e njëjta gjë vlen për çdo gjë tjetër. Pak a shumë, asgjë nuk do të funksionojë. Pra pyetja që lind është pse të gjitha konstantët themelore janë përshtatur për të mbështetur universin. Dhe nëse supozojmë se jetojmë në një simulim, ne nuk mund të dimë se kur ai që kontrollon këtë vendos në një moment ta ndalojë me shtypjen e një butoni. Kjo teori mori shkas nga një gjetje arkeologjike. Një pllakë misterioze balte u gjet në lindjen e mesme vite më parë, e bërë nga sumerët, banorët më të ershëm të lindjes së mesme. Mbi këtë pllakë ishte përshkrimi një diçkaje që dukej si sistemi yndjellor. Të gjithë planetët ishin aty dhe të gjithë rrotulloheshin rreth diellit. Por kishte 11 trupa qellor. Me sa dim, në sistemin tonë diellor ka vetëm 9 planet. Ndoshta njëri prej tyre ishte ëna jon, apo mini planeti Sedna i zbuluar së fundmi. Por nga erdhi planeti 11. Në të njëjtën kohë, astronomët u befasuan nga një forcë e çuditshme në sistemin e jashtëm diellor, duke sikur planetet e jashtëm po dilin nga orbita e tyre. Diçka e përmasave tepër të mëdha duhet jetë atje. Këto zbulime të kombinuara krijuan teorinë e planetit misterioz të quajtur X. Planeti X parashikohet të jetë 100 herë më i madh se Toka dhe të ketë një orbitë masive prej rreth 3600 vjetësh. Kur vjen përmes sistemit tonë diellor, mund të shkaktojë një katastrofë kataklizmike në planetin tonë. Supozohet se shaj gigant sa mund të kthejë polet e globit me kokë poshtë, të ngadalsojë rrotullimin e Tokës apo edhe ta ndalojë atë. Nëse afrohet mjaftueshëm, mund të zhvesh edhe korën e Tokës ose të na shtyjë drejt diellit. Me pak fjalë, të gjithë skenarët e kin të mundshëm që na shkojnë ndër mend mund të bëhen realitet. Siç e dim tashmë, ka shumë burra edhe gra që nuk mund të bëhen prindër. Por a e dini se numri këtyre njerëzve është tepër i madh dhe gjithnjë në rritje? Në fakt është aq i shpejt sa që shkencëtarët parashikojnë se do të jetë një problem shumë serioz për të ardhmen e specieve tona. Ka disa teori se pse infertiliteti është në rritje. Një teori është ndotja, ose kimikatet në këtë ndotje, që me kalimin e viteve kanë shkaktuar dëme serioze në qelizat tona dhe nga ana tjetër në sistemin tonë riprodhues. Një teori tjetër është se evolucioni ka përcaktuar se kush mund të ketë fëmijë dhe kush jo, që lidhen me mbijetesën e të fortit dhe të tjera si këto. Kjo është shumë e ndërlikuar për të shpjeguar, nga që janë të shumtë terma shkencor. Por në të vërtetë ka shumë të ngjarë të jetë një kombinim i shumë faktorëve bashkë. Me sa duket kjo është një zhdukje ngadalt. Në fillim, rrugët do të jenë më pak të mbushura me njerëz. Nuk do të ketë më trafik të dëndur, do të jetë më e lehtë për të marrë një shtëpi dhe do të ketë më shumë vende pune.
do të ketë gjithashtu shumë klinika të fertilitetit të mbushura me njerëz. Tashmë njerëzit e dinë se ka një problem, por mendojnë se trajtimi I fertilitetit do t'i ndihmojë. Por le të shkojmë në disa breza më vonë. Rrugët janë bosh. Shumica e ndërtesave, përfshir edhe klinikat e fertilitetit, janë të braktisura. Disa njerëz janë ende gjallë, por askush nuk ka që të ndërtojë gjëra të tilla, si për shembull stacionet të prodhimit të energjisë, implante të përpunimit e të tjerë. Gjë e cila e ka kthyer njerëzimin në mesjet. Njerëzit jetojnë në komunitete të vogla, por fëmijët janë shumë të rrallë. Dhe një ditë prej ditësh do të lind fëmia I fundit. Nëse dëshironi, shikoni Children of Men, një film I veçantë që ka të bëjë me këtë çështje. Ky skenar është pak I çuditshëm, por do ta shpjegojmë sa më qartë mundemi. Gjithashtu, është të rësish supozim dhe në kufijtë fantastiko-shkencores. Ndërsa teknologjia përparon, ajo bëhet gjithnjëherë më e vogël. Shumë shpejt ne do të hyjmë në sferat e teknologjisë nano. Le të themi se në një mënyrë apo tjetër, ne jemi tashmë brenda kësaj teknologjie. Për shembull IBM vendosi atome të vetme për të përcaktuar logon e saj. Për këtë skenar, duhet të shikojmë pak në të ardhmen. Jo shumë, le të themi për 10 vjet. Nanobotët janë ato për të cilat po flasim. Ata do të jenë robot mikroskopik, të krijuar për të kryer të gjitha llojet e detyrave, kryesisht në fushën mjekësore, ku mund të kërkojnë dhe të zhdukin infeksionet bakteriale, të riparojnë dëmtimet e indeve dhe të përmirësojnë enët e gjakut. Shumë gjëra që do të ishin shumë të dobishme për të gjithë. Ata do të jenë në gjendje të riorganizojnë atomet të vetme dhe për shembull të nxjerrin ujë nga rëra. Ata do të jenë në gjendje të marrin atomet e karbonit dhe t'i kthejnë ato në diamante. Ata do të marrin lëndët e para dhe do t'i riorganizojnë në atë që u nevojitet. Pra padyshim, duke qenë mikroskopike, ato do të jenë jashtëzakonisht të vështira për të krijuar. Dhe problemi qëndron në këtë pikë. Shkencëtarët e kanë kuptuar se mënyra e vetme për t'i bërë ato do të ishte përdorimi I vetë nanobotëve, për t'i bërë ata vetë përsëritës. Pra, secili prej tyre është një fabrikë mikroskopike nanobot. Këtu është dhe pjesa më e frikshme. Çfarë do të ndodhte nëse vetëm njëri prej tyre do të çakordojë aksidentalisht? Pak a shumë do të çonte në ndryshimin e atomeve në nanobot. Atëherë këta nanobot do të prodhonin më shumë me një shpejtësi skëter derisa të merri vërtet do të mbizotronte. Shkencëtarët besojnë se brenda 72 orëve çdo atom në tokë do të kthehet në nanobot. Të gjitha ndërtesat, makinat, bimët, shkëmbinjt, uji, kafshët dhe gjithashtu edhe njerëzit do të shëndërroheshin në të tillë. Dhe me pak fjalë do të kemi një det pafund me kokagri. Dhe nëse ndonjëherë do të zbarkonin qenë jashtëkësore në planetin tonë, atëherë edhe ata do shëndërroheshin në nanobot. Por më e frikshmja nuk ka ardhur ende. Në të vërtetë, shkencëtarët po punojnë në krijimin e tyre dhe janë shumë afër arritjes së saj. Siç thamë edhe në fillim, është thjesht një teori që është supozuar nga pjesëtarët e komunitetit shkencor. Por asnjëherë nuk mund ta dim se çfarë na rezervon e ardhmja.